Takimin e nesërm dhe a ka mbritur tashmë dikush nga delegacionet? Në fakt, kanë mbritur delegacionet e mëdha të cilat do të jenë pjesë nesër e takimit të madh mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić rreth orës 6 këtu në Ohër. Ka arritur përmes transportit rrugor shefi i qeverisë së Kosovës Albin Kurti, ndërkaq pas pak pritet që në aeroportin e Ohrit të aterrojë përmes transportit ajror presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić bashkë me anturajën e ti. Ata pasi që të disto kohën do të vendosën këtu në Ohër, sonte do të mbajnë edhe disa takime ose telefonatët të ndryshme me palë të ndryshme, palë të interesit në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ndërka që nesër do tjetë dita e madhe e takimit të paralajmëruar dhe të thirrur nga shefi diplomacisë evropiane, Josep Borrell, bashkë me emisarin evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Kur jemi të zotri Lajçak, e kemi të konfirmuar se ai nesër në tavolin, do thëtë në bisedimet që mbahen me dyrë të mbyllura dhe top, do t'jenë top sekrete në aspektin e ofrimit të informacioneve, kjo përshkak se asë media nuk do t'ketë qasje në villat Biljana dhe Ohrit, ku do t'mbahen takimet me Kurtit, Vučićit, Borrellit dhe Lajçakut. Zotri Lajçak do t'vendos në tavolin aneksin e ri, do thotë të planit të zbatimit për propozimin evropian, i cili është miratuar si i pandryshuar me 27 shkurt në takimin mes kryeministrit të Kosovës dhe prezidentit të Serbisë kur ndodhi në Bruxelles. Përpas kësaj, do të thotë përpas palëve kosovare, asaj serbe dhe evropiane, këtu do të jetë pjesëmarrëse dhe i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, ndërkaq nëse i numrojmë do të thotë gjitha takimet që i kanë pasur Kurti dhe Vučić, ky nesër që ku do të flitet për propozimin evropian dhe për idenë se si palët ose dy shtetet ta zbatojnë atë në teren në periudha kohore, po ashtu në sekuenca ku dhe qysh, ky do të jetë takimi i 7 i Kurtit dhe Vučićit, që kur Kurti ka ardhur në pushtet, do thotë në Kosovë, ndërka që i pari që mbahet jashtë kryeqytetit evropian, po flasim këtu për Bruxelin e Belgjikës. Faleminderit shumë Besnik për këtë hyrje të këtij weekendi transition, ndërkohë ne do të jemi në kontakt për më të rejat nga atje.